Por ju bëj publike certifikatën e gjendjes familjare të zotit Petrit Çinari. Është i martuar me zonjën Alma Nasi Çinari, personi i panjohur nga Tomdoshi, pra i pas një lidhje, e rezulton që ti personi, grua së ti, zonjën Alma Çinari, zotit Tomdoshi, i ka bërë dhurat një apartament prej rreth 80 metra katror. Kjo dhurat ka ndodhur pikërisht në gusht të vitit 2014, tre javë për pare sa zotit Tomdoshi të deklaronte të ashtu quajturën vrasje që ishte përgatitur apo atentat që ishte përgatitur të ndodhte.